Më lejoni të lexoj premtimet që ka dhënë fushatën elektorale të vitit 2013 Erjon Veliaj në Gjirokastër për ballë biznesmenve të Gjirokastrës. Dëgjoni se çfarë premtime ka dhënë. Kandidati për deputet i Partisë Socialiste në qarkun e Gjirokastrës Erjon Veliaj zhvilloi një takim me sipërmarrësit e qytetit Gjirokastrës. Mbështetja e jon kryesore për biznesin do të vi përmes lehtësimit të taksave, sidomos për biznesin e vogël. Do të largojmë nga duart e administratës tatimore gjobëvënien politike ndaj biznesit të madh. Ne do të rijetësojmë funksionin e dhomave të tregtisë, i cili është një prioritet për qeverinë pas 23 qershorit. Programi i qeverisë së ardhshme të drejtuar nga kryeministri Edi Rama do të ndezë dritën e shpresës për sipërmarrësit shqiptar, të cilët sot gjenden përballë krizës ekonomike më të thellë, e për të mos mjaftuar nuk mungojnë as gjobat maramëndëse, sipas Veliajt, të sekserve dhe servilve të pushtetit, deklaroi Veliaj në 2013. Unë jam këtu për të thënë juve që premtimet ata nuk i mbajnë. Ata nuk i mbajnë premtime se nuk njohin realitetin. Janë jashtë realitetit. Megjithatë, të keni besim tek ne, të keni besim te drejtuesit e biznesit, të keni besim te organizatorët e këtij tubimi të nismës thurje, se ne këtë betejë do ta fitojmë, se jemi në të drejtën tonë.